Unë mendoj që kam sjellë disa fustane shumë të bukur. Siç ju thashë, ky furnizim është hapur vazhdimisht, ka 3 ditë që ne po punojmë mbi të. Dhe një pjesë e këtyre nuk e kanë numeracionin e plotë, sepse kanë filluar janë shit nga një nga një masë për Bajramin, për një qershorin, mendoj që jeni akoma në kohë, sidomos ju që jeni këtu në Tiranë, për të ardhur dhe për t'i marrë për Bajram ose t'ua nisim ne me postë për një qershor, sepse një qershori na arrin me patjetër për t'ua sjellë në kohë. Ë ky fustani për shembull, në fakt të gjitha që kam në dorë janë nga 6 muaj deri në 2 vjeç, 6, 9, 9, 12, 12, 18 dhe 18, 24 muaj. Ky gjendet edhe në këtë ngjyrën pana, po edhe me copën ngjyrë pjepri brenda. Janë dy ngjyra që unë i pëlqej jashtëzakonisht shumë, pavarësisht se janë me tyl nga brenda, kanë një copë shumë të hollë, tip nape, por shumë të hollë që nuk do t'i krijojë vapë, por gjithashtu do ta mbrojë bebushen që mos ta kruajë tyli. Të gjithë ky koleksion që unë kam sjellë janë secili nga vlera 18000 lekë. Ja dhe një tillë, edhe ky vjen me një copë shumë shumë të mirë, me këto detajet e flut e fjongos, brenda është i tillë edhe ky prapë me copë. Kemi këtë versionin, një e kemi pa krah që është ky në ngjyrë pjepri dhe një me krah të vogla në ngjyrën pink, nga i njëjti koleksion. Masat, siç ju thashë, janë gjitha të njëjta. Tani do veçoj dy për në fund që unë i kam të preferuar më shumë. Është ky, që më pëlqen edhe ky jashtëzakonisht shumë me një jakë të vogël katrore, shumë shumë i këndshëm. Ky madje ka edhe një tyl të tillë për ta mbajtur pak më të gufuar fustanin, më të fryrë. Janë fustane që mund të vishen edhe për raste, edhe për një të diele, edhe për ndonjë festë, qoftë edhe te një qershori në çerdhe apo kopësht. Tani ky, pse më pëlqen ky shumë? Nuk e di pse më pëlqen, të drejtën, thjesht e dashurova që kur e pashë, ka këtë jakën shumë të bukur, shoqërohet me këtë fjongon e madhe me të njëjtën copë dhe prapë ka këtë strukturën që vjen me një tyl dhe një pambuk për të bërë pak më i fryrë. Është fantastik, shumë i bukur. I fundit është ky. Ky ka edhe kapelen e vet. Ka krahë të gjata, por është jashtëzakonisht shumë i hollë. Dhe krahët mund t'ia ngrini pak më sipër. Ky ishte masa deri tek 9-12, nuk ka më të madh. Është thjesht fantastik me lulen e qëndisme, 18.000 lekë secili. Mund të na shkruani të bëni rezervimin për atë që ju pëlqeni dhe nëse bëni dhe pako mbi 20.000 lekë, do ta keni dërgesën falas në të gjithë Shqipërinë. E sigurt që për një qershorin ju arrin, kështu që jeni në kohë për t'i rezervuar.